Considerojmë një seri së bashku me këtë trajtë estere, do t'jemi me vijimësin e studimit të gramatikës së gjuhës gjermane për niveli B1-1. Fillimisht do t'ju përshëndesi. Mirëse vini sërish në serinë tuaj tani, welcome to the show, i rëndojnë zerjë. Dhe e kalojmë pa humbur kohë tek kjo tematikë e kësaj trajtese. Atëherë, ky term do të lexohet në gjermanisht kështu. Nominalisierung. Pra, nominalisierung. Plan parë, me nominalizim, do më thënë nënkuptohet kandidimi diçkaje, emërtimi diçkaje. Por në aspektin gramatikor, bëhet fjalë për emërzimin, pra përveç trajtave standarde të emrave, kemi edhe disa trajta për të cilave mund të përftojmë emra, dhe këto trajta quhen emërzime. Kemi këtu me një nga trajtat, në dukje pra e dyta, se si do t'i përftojmë emërzimet dhe realisht do të shikojmë se këtu bëhet fjalë për përftimin e emërzimeve nga paskajorja në gjuhën gjermane, teksa në Shqip kemi emërzime gjithashtu nga pjesorja dhe kemi gjithashtu edhe emërzime nga mbiemrat, kemi hasur në trajtesat tona raste të veçanta. Dhe me sa duket, domethënë pasi është konsumuar çështja e mbiemrave, jemi me këtë emërzim të dytë të përftuar sikurse në këtë trajtesë dhe ne do të flasim konkretisht për këtë emërzim, por për më tepër edhe për faktin në vijim, shikojmë, bëhet fjalë për një përsëritje lidhur me ato të cilat do t'i gjejmë si term në gjermanisht të quhen final zec, dhe bëhet fjalë për këto lloj final zec. Nëse do t'i përkthejmë final zec, një përkthim i fjalë për fjalë, është një emër i përbërë. Zec është pikërisht emri rrënësor, emri de zac, pra fjali, i ardhur në shumës fjalitë. Dhe finale, edhe ne në Shqipë përdorim fjalit finalizuese ose përmbyllëse, por këtu në aspektin gramatikor në kuptohen fjalit e nënrënditura, dhe në rastin në fjalë, bëhet fjalë për fjalit e nënrënditura mit, me, cu. Me këtë ndaj folje, cu, që do të thotë me qëllimin për. Pra, këtu mund të shërbej, do më thënë pikërisht si pjesë e pare këti përkëthimi, pra nuk kupton në qëllimin, pra ndaj do të quhen ndryshe këto fjali përmbyllëse ose le të themi fjali të nënrënditura, në gjuhën shqipe do të gjejmë edhe me emërtimin fjalit nënrënditëse qëllimore. Pra ekuivalente cuja këtu është me pjesëzën për të në gjuhën shqipe. Ne e dimë në gjuhën shqipe, domethënë për shembull kemi paskajorën e foljes bëj, pjesorja e saj është bërë, dhe për të përftuar paskajorën do të vendosim përpara për të dhe do të përftojmë pra paskajorën për të bërë. Atëherë kalojmë pa humbur kohë tek ky orientim i parë në lidhje me këtë temë e dëgjojmë. Du kennst schon Finalsätze, die mit zu gebildet werden. Atëherë thot, du kennst schon Finalsätze. Thot, tani më ti di, presupozohet pra nga trajtesat e mëhershme jemi në nivelin B1-1, pjesën e parë të B1-shit. Thot, presupozohet pra që ti tani më i di final zecë. Final zecë kemi hasur ndryshe edhe me termin nebën zecë, por pak sa më të lethemi me një lethemi karakteristik pak sa më të veçanë, pra fjalit përmbyllëse apo thënë më mirë fjalit e nënrënditura qëllimore, di mit cu gebildet werden, që ndërtohen gebildet werden, pra thamë këtu bëhet fjalë për pësorin. Pra kemi thënë në folja vedën, hynë në gjuhën gjermane tek foljet ndihmëse, dhe kur do të vi kjo folje si ndihmuese e pjesorës në folje tjetër, do të ndërtohet pësorja e foljes të cilën ndihmon folja vedën. Në këtë rast, gebildet vedën do të thotë ndërtohet. Atëherë thotë, ti tani më i di këto fjalit në nënditëse qëllimore që ndërtohen, pra këtu jemi në numërin shumës, gebildet vedën ndërtohen me cu, pra ndërtohen me këtë le të themi trajtesë ose më mirë themi me këtë grup prej këtyre dy fjalëve dhe cu, që thamë ne do t'i përkthejmë në shqip si një ndaj folje vetme me kuptimin me qëllim për, mund përkthehet edhe thjesht me një për
por më e sakta që ti përshtatemi edhe gjysmë do të ishte um, përbën pikërisht qëllimin dhe cu përbën si shtam pjesën për të. Atëherë ja ku kemi konkretisht një shembull, kemi thënë që me shembuj tre tesat, por në përgjithsi pra çështjet do të lehtësohen dhe sqarohen më tej. Kemi me shembull në fjalë dhe ta shikojmë këtë trajt për të cilën edhe bëhet fjalë në këtë përsëritje të shpejtë, pra në lidhje me final Z që tham, ndoshta një përkthim më në qasje me gjuhën shqipe, me gramatikën e gjuhës shqipe, do të ishte fjalitë në renditura qëllimore me pikërisht ndajfolin um dhe cu, të përbërë kjo ndajfolin nga këto dy le të themi fjalëza. Atëherë, cili është ilustrimi, është kjo, dëgjojmë. Max und Tarek brauchen Zeit, um zu planen. Pra kjo është njëra formë se si mund të përdorim foljen brauchen. Folja brauchen normalisht mundet të le të themi të plotësohet me kundrinor, kundrinor të drejtë në fakt, të ardhur në trajtën e një emri në rastin kallëzore, por shumë dendur kjo folje ka nevojë pra për pjesën um zu. Dhe pastaj vjen në, si që shikojmë këtu, paskajorja e foljes planën. Paskajorja e foljes planën, zu planën. Pra, ajo çfarë kemi përftuar këtu, për nga kuptimi është ky, Max dhe Tariku, brauchen Zeit, kanë nevojë për kohë. Nëse do ta lëmë me kaq fjalin, ne nuk do të arrim të kuptojmë se për çfarë u nevojitet koha. Pra, ky është kundrinori, në fakt, kundrinori i drejtë që e ka marrë folja brauchen. Por përse? Përse u duhet koha? Atëherë kemi nevojë për final ZC. Kemi nevojë për një fjali apo për fjalitë në renditse qëllimore. Atë na tregon se cili është qëllimi, për çfarë u duhet u nevojitet koha? Dhe ka ardhur këtu kjo fjali me cu. Me qëllim për planën, për të planifikuar. Me qëllim për të planifikuar. Realisht ne në gjuhën shqipe, siç tha më herët, do ta ndërtojmë paskajorin nga pjesorja plus për të. Kurse këtu në këtë rast pra paskajorin në gjermanisht do ta hasim në dy forma. Njëra formë është trajta standarde e saj, e cila mundet sërish të përkthehet edhe pse nuk ka pjesën cu, mundet të përkthehet ashtu si që përkthejmë ne paskajorën, pra me për të për para, dhe pastaj folje. Por, disa folje, si kurse folja brauchen, kanë nevojë që të marrin pjesën cu. Dhe, këtu në këtë rast, paskajorja do të ketë nevojë për pjesën cu. Pra, nuk do të ishte në regull të themi planën. Planën do të ishte e mangët në gjuhën gjermane. Dhe të tilla janë folja brauchen dhe një sëri foljesh për të cilat me siguri do të bëjmë fjalë në trajtesat tona në vijim. Pra kjo është njëra formë se si mund të le të themi formojmë këtë fjalin, fjalinë rënditse me cu në gjuhën gjermane. Pra më konkretisht me cu dhe më pas me paskajorën e një folje. Pra edhe njëherë, Max und Tarek ose Max und Tarek brauchen Zeit, Maxi dhe Tariku ka nevojë për kohë ose u nevojitet kohë cu planën me qëllim për të planifikuar, për të bërë planin e tyre. Atëherë, në këtë rast vjen ky shpjegim. Kemi të bëjmë pikërisht me preposicion cu. Pra kemi lënë tani më të themi formimin e kësaj trajte të folurit dhe kësaj trajte të shprehurit përmes fjalës në rënditse qëllimore dhe kemi ardhur tek një tjetër trajtë se si mund ta përdorim cu. Por në këtë rast cu nuk do të jetë si një pjesës e cila formon pra paskajorën, por do të jetë, shikojmë, prepozicion, do të jetë si një prepozicion, kemi thënë, do thotë parafjalë, dhe edhim që parafjala cu kur vjen si parafjalë do të thotë që gjendet para një emri dhe ka, le të themi, funksionin gramatikor që e lakon këtë emër në rasën dhanore. Dhe thotë kjo është një tjetër trajtë se si mund të afërsisht, do më thënë, të zëvëndsojmë këtë trajtë të shprehuri, të cu, plus infinitivin. Pra, paskajore, kemi një tjetër trajtë të shprehuri dhe kjo trajtë është
do cilim para fjallën cu dhe do cilim e do gjojmë këtë term termi ri gjuhës Gjermane nominalierte infinitiv dhe do cilim paskajorën e emërzuar nominalizierte infinitiv a infinitiv është pikërisht emri këtu dhe nominalizierte është pikërisht bi emri që i përsaktohet ti emri kemi me këtë term do gjuhës Gjermane infinitiv pra do thot paskajore dhe në Shqipe kemi hasur edhe infinitiv, ama ma e Shqipër ua është paskajore, dhe është një emër i gjinis mashkullore gramatikore, pra ndaj shikojmë tu se si është formuar në bi emri, në këtë rast pra, dhe se si është lakuar duke ju përcaktuar këti emri të mashkullores. Në kod do të flasim edhe për në bi emrat. Atëherë, jemi me këtë, të themi trajtes apo trajtëzim të dytë, se si mund të formojmë afërsisht të baraz vlerën ose ekuivalentin e të shprehurit të kësaj trajte um cu planën, por tani më me një formë tjetër ku cu nga e themi pjesës për të që i vjen si ndajshtes para foljes paskajores kur fjalia kryesore do të ketë të tilla folje si brauchen dhe si motat e saj tani më cu e ka lënë këtë trajt dhe ka ardhur me trajtën e një parafjale dhe planën që është infinitivi nuk do të vijë në trajtën e paskajorës së foljes, por do të vijë në trajtën e një emërzimi të paskajorës. Atëherë, më konkretisht jepet ky orientim për këtë trajtëzim të ri të njëjtës le të themi përmbajtje, por të thënë në këtë trajt të re. E dëgjoj. Man kann aus dem Verb auch ein Nomen bilden. Thot, është pikërisht ky kuptimi i emërzimit, edhe ne tani më do të thënë e kemi të qartë. Man kan, pra man kan personi, kan, edhe kemi thënë që folja kënën dhe të tjerat përveç mëgën dhe mështën, në përgjithsi, do të thënë në masën e dërmuesit të tyre do të vinë si folje gjysmë ndihmëse dhe ja ku e kemi konkretisht edhe paskajorën që ka ardhur në foljes së plot apo kryesore. Dhe ne mundet në Shqipe njëherë të përkthejmë, do më thëmë në këtë fjalit, a përkthejmë, man kan bilden, personi mund të ndërtoj, aus dem verb, auch ein nomen, ose të strukturoj, aus këtu do të thot nga, dhe parafjall aus është një parafjall, është një parafjall që i përket parafjallet të rastës dhanore, pra që i bëjnë emrat që vinë pas tyre të dhanore, dhe kjo ka ndodhur me emrin verb, dem, verb. Një emri jas njënësës, por kemi thënë edhe ato të mashkullores, në dhanore në shquar kanë një dem. Pra thot, personi mund të strukturoj, apo ndërtoj, apo trajtësoj, nga folja, auch gjithashtu, ein Nomen, një emër, pra bëhet fjalë për emërzimin foljor, pra një emërzim nga një folje. Dhe vion më tutje, orientimi pikërisht kështu, në lidhje me këtë çështje. Dann wird der Satz kürzer und manchmal auch einfacher. Dan, thot, kësisoj, thot, ose atëherë, pra në rastin kur do të ndërtojmë nga një folje, një emër, vjet të ja zatë, shikojmë të vjet, folja vjetën, kemi thënë nëse do të vi si folje ndimë, se do të ketë ndo një folje tjetër, por shikojmë të deri në përfundimin e fjalis, tira mund të përfundoj në dy forma, kur është një fjalie thjeshtë përfundon, do të thënë, me pik, e kur është e përbërë, do të përfundoj, do të thënë, me presje, ndoshta dhe do të vijoj, pastaj, dhe të temi një tjetër fjali, e fjali se përbërë në këtë ras, pra, pas foljes vjerd, nuk kemi folje tjetër, pra, krasë saj nuk kemi folje tjetër, do të thot që folja vjerd është me kuptimin e saj bas, që do të thot bëhet. Atëherë, dan vjerd dhe zac, këtu kemi për fjallën dhe zac vjerd. Pra, atëherë thot, vjerd dhe zac, bëhet fjallia kyrëcë. Shkon që farë ndodhë, pra, gjithmonë, kur do të zërë vëndin kryë fjales, do të zërë një gjyptyr tjetër, në këtë rrasë farë do të ndodhë, këtë rrasë automatikisht kryë fjale do të qkoj pas foljes së thjesht, ose pjesë së partë të foljes së përbërë. Pra thot, dan vjet dhe ja zatës atëherë, fjalia bëhet, por ne mund të apërkëtejme dhe bëhet fjalia kyëcë. Kyëcë është trajta, apo shkala krasore e mbi emrit kuëcë, por edhe ndaj folje, mund të themi edhe ndaj folje, mund vjetë si ndaj folje. Pra, këtu do të thot,
Nga kurz, shikojmë ka marrë dhe metafoni uja, kyrëcë bët më shkurtër fjali jepra, und manchmal auch einfacher, dhe disa herë gjithashtu bëhet einfacher, edhe më e thjeshtë, pra, edhe më e lehtë. Pra kjo është diçka interesante, në momentin kur një fjali, që kemi në trajtën zu, plus infinitivin paskajore, nëse ne do ta emërzojmë, do më thënë paskajore, fjalia jonë do të bëhet edhe më e shkurtër, por ndoshta edhe më e thjeshtë, pra, më e lehtë në të kuptuar. Atëherë do të përmbyllet ky orientim pikërisht me këtë fjali e dëgjoj. Man benutzt dann nicht zu, sondern die Präposition zu. Do të në këtë rast, pra, kur do ta bëjmë le të themi tani në rëndice qëllimore me këtë trajt me para fjalën zu plus emërzimin e paskajores, çfarë do ndodh? Thot man benutzt personi do të benutzt do thot do të përdor atëherë nicht zu, pra konkretisht do të themi nuk do të përdor, pra nicht këtu në fund në shqip ne do ta përdorim para foljes. Pra personi nuk do të përdor kësisoj apo këtë rast apo atëherë zu. Nuk përdoret më kjo pjesë. Pra përdoret më zu. Zonder, porse, zonder këtu do të thotë, porse pra, është anulluese, di preposicion zu, porse nuk kuptohet, pra do të përdor para fjalën zu. Atëherë do të kalojmë tek pikërisht orientimi më të ishëm në lidhje me këtë çështje. E dëgjoj se si do të funksionoj sjellja në vend të zu dhe infinitivit paskajores, sjellja e parafjalës su dhe emërzimit të paskajores. E dëgjoj. Ein nominalierter infinitiv ist immer neutral. Planen, das planen. Së pari na bëhet me dje një çështje shumë shumë e rëndësishme që na shplodh shumë në aspektin e këtij emërzimi dhe gjinisë së tij. Këtij emërzimi dhe gjinisë së këtij emërzimi nga paskajorja. Pra së pari thot eine nominalisierte infinitiv, një emërzim në fakt po ta përkthejmë fjalë për fjalë në gjermanisht është një paskajore e emërzuar, por ne mund në shqip shkon më shumë, domethënë i përshtatëm i termave të gramatikës së gjuhës, shqipet një emërzim i paskajores ist immer neutral, është gjithmonë neutral, do të thotë i gjinis asnjëanse gramatikore. Dhe ne në fakt thamë që në gjuhën shqipe do të gjejmë po kështu një trajtëzim apo një emërzim të foljes, por jo të paskajores, por të pikërisht të pjesores. Për shembull, le të japim një shembull, folja folja le të themi një folje për shembull në këtë kontekst do të ishte folja e radhës planifikoj. Në gjuhën shqipe do të bëjmë një emërzim foljor nga pjesorja. Planifikoj e dim që pjesorja sa është planifikuar. Paskajore do të bëhet për të planifikuar. Dhe ne do të bëjmë një emërzim foljor nga thamë pjesorja të tipit të planifikuar plus it, plus prapashtesa it, të planifikuarit. Kjo është sa i përket gjuhës shqipe, ama në gjuhën gjermane, normalisht, pra ndryshojnë rregullat nga një gjuhë tek tjetra, do ta formojmë emërzimin nga infinitivi, pra nga paskajorja. Por ne në shqip do t'i le të themi qasemi nga e njëjta qasje, do të në fakt do të jetë përkthimi i emërzimit të pjesorës. Pra kur themi planën, ne do ta përkthejmë në shqip, është kjo është realisht është paskajorja, do ta përkthejmë si paskajorja për të planifikuar. Dhe das planën do ta përkthejmë të planifikuarit. Nuk dim çfarë përkthimi tjetër të sjellin, pra edhe pse realisht si thamë ka ndryshim, sepse në gjuhën shqipe emërzimi do të vijë nga pjesorja. Por e përbashkëta këtu, për të dy gjuhët është që ky emër do të jetë i gjinisë asnjëanse, edhe në shqip, edhe në gjermanisht. Dhe më pas në gjermanisht nuk do të ketë shumës për të tillë emra. Pra, kjo është besojmë një informacion që ja vlen të dihet dhe kalojmë pa humbur kohë tek mënyra se si do të funksionojë ndërtimi i kësaj trajte. E dëgjoj.
Nach der Präposition zu steht der Dativ. Zu und dem Planen, zum Planen. Fillimisht na i dhe drit për ato që ne në fakt e cekëm në hyrjen e tretesës, por edhe në vijim në këtë pjesë ku po flasim për ndërtimin e fjalive në rëndicë qëllimore, tani më jo me cu dhe infinitivin, por me cu, para fjalën cu, dhe me emërzimin e paskajores, e cekëm se si nach der Präposition zu, pra pas para fjalës cu, pra cu këtu, është ndashtim, pra cila para fjala cu, steht der Dativ, qëndron dhanorja. Pra, do të thotë që para fjala cu, do ta bëjmë që vjen pas saj të rastit dhanor dhe ja ku është dhënë edhe shembulli shpjegues, ilustrues thotë cu si para fjalë plus dem planen. Pra kur vjen në planen, si një emërzim i paskajores, në trajtën e shquar, do të marrë automatikisht njën e shquar dem, pra cu plus dem plan. Dhe ne e dim që e kemi hasur edhe më herët që cu është nga ato parafjalë që mund të shkrihen me dem, por edhe me dea. Cu plus dem bëhet cum, dhe cu plus dea bëhet cua. Dhe se këtemi do t'a gjem neve realisht dendur, dhe më thënë, është e regull, thamë që themi edhe cu dem plan, por akoma më, le themi, dhe në regull është që ta sjedhim në trajtën e shkurtuar, cu plus dem, pra cum planën. Pra, kjo është e para, dhe ja shikojmë se si është shëndëruar, tani më fjalia si shtanë, pra nga një fjali me cu dhe infinitivin, do të shëndërohet në një fjali me parafjalën cu plus emërzimin e paskajorës. Dhe thamë që në këtë rast fjalia do të bëhet më e shkurtër, por edhe më e thjeshtë në të kuptuar. Ja ku kemi konkretisht. Më herët ishte fjalia kjo, pra ishte Max und Tarik brauchen Zeit zu planen. Maxi dhe Tariku ka nevoj për ko, ose thamë, u nevojitet ko zu planen. Me qëllim për të planifikuar, pra për të bërë planin e tyre, shikojmë se si ka ardhur tani akoma më thjesht, thot Max und Tarik brauchen Zeit. Dhe nuk kemi më nevoj për presje, dhe do të vim me njëherë me parafjalën cu dhe me emërzimin e paskajores, dhe do shta një përkëthim i rasti, do t'ishte ky, Maxi dhe Tariku, ka nevoj për kohë cum planën në të planifikuarit. Në të planifikuarit. A ky do t'ishte përkëthimi, konkretisht cuk të do t'vi me kuptimin në, dhe planën thamë që përbën në ekvivalentin e emërzimit foljor të Shqipës, pra që bëhet nga pjesorja, këtë rast planifikuar të planifikuarit. Pra, ky do të ishte një përkthim ndoshta në qasje me e themi këtë trajtim të ri të kësaj le të themi nga një fjali në rënditse qëllimore bëhet automatikisht në një le të themi emër me parafjalë, apo thënë ndryshe kundrinor, të drejt me parafjalë. Pra ky do të ishte ndoshta përkthimi për këtë rast. Dhe shikojmë se si realisht është shkurtuar më shumë, por edhe thjeshtëzuar më shumë fjalia. Por thot kjo vlen për fjali të thjeshta. Ama dëgjojmë çfarë thot. Wenn ein Satz länger ist, wird es komplizierter. Por thot wenn ein Satz länger ist. Nëse një fjali është më e gjatë, është më e gjatë. Pra pas kum ka marrë le të themi një emër dhe pastaj ka ardhur paskajorja e një foli caktuar. Pra është një fjali më gjatë, vjet es komplicierte. Vjet es, çdo më thon vjet es, këtu në këtë rast vjet es është si shprehje, do të thotë bëhet më e komplikuar. Pra bëhet më e vështirë. Duhet kemi le të themi koncentrim dhe të bëjmë kujdes me rregullin sepse do të ketë nevojë për një shtesë në lidhje me rregullin në fjalë. Shikojmë për shembull se çfarë do të ndodhë në rastin e një fjalie më të delikuar, më të komplikuar apo le të themi më të vështirë, të tipit të një fjalie kryesore që përmbyllet me fjalinë në rënditse qëllimore me cu. Kush mund të thotë ku është cu këtu, ja ku është dhe ja ku është cu. Cu. Por kujdes sepse cu në këtë rast nuk do të funksionojë më vete, sepse kemi të bëjmë, kemi cekur në fakt, me
Foljen me parashtes të ndashme ausbauen, ausbauen, do të thotë çmontoj. Dhe këto folje, ashtu si kurse do të marrin pjesësën G, kur formojnë pjesorën e tyre, le të themi në fillimin e foljes rrënësore bauen, dhe pastaj do t'i bashkangjitet nga përpara, parashtesa e ndashme, po kështu do të ndodhe edhe me pjesën cu të paskajorës për të. Pra, ajo do të vendoset para foljes rrënësore dhe para saj do të vi parashtesa e ndashme e kësaj folje me parashtes të ndashme. Pra, realisht e kemi sërish cu, por e kemi në këtë trajt. Atëherë, cili është, le të themi, komplikacioni këtu, ose cila është vështirësia, është se tani më nuk ka ardhur direkt auszubauen, por ka ardhur edhe një fjalë tjetër, die Küche. Pra, kjo folje në këtë rast do të ketë nevojë për një kundrinor. Çfarë thotë? Thotë Max und Tarik brauchen Zeit. Maxi dhe Tariku kanë nevojë për kohë. Die Küche auszubauen. Me qëllim kuzhinën për të çmontuar. Kështu do ta përkthenim fjalë për fjalë. Se ne në shqip do të themi do shta thjesht për të çmontuar kuzhinën. A kuzhinën atë le të themi që ka të gjitha orendit e duhura, një dhomë speciale për të gatuar. Dhe ndër të tjera aty është ajo, le të themi, si tip bufeje, pra e përbërë nga dërrasa e sende të tjera, të cilat do të shërbejnë, domethënë për gatimin. Thot Maxi dhe Tariku, brauchen Zeit, ka nevojë për kohë, se u nevojitet kohë. Pam që fjalë për fjalë do ta përktheni, me qëllim di kyshe, kuzhinën, auszubauen, për të çmontuar. Ama ne themi në Shqip, për të çmontuar kuzhinën, pra Maxi dhe Tariku, kanë nevojë për kohë, ose u nevojitet kohë për të çmontuar kuzhinën, por ne po e përkthejmë fjalë për fjalë për të pasur kujdes me, le të themi, funksionin e dhe cu. Pra këtu do të ketë kuptimin e qëllimores, pra tham fjali në rëndicë qëllimore, me qëllim, dhe cu është pjesës e formimit të paskajores në rastet kur paskajore do të vi pas foljeve të tila si folja brauchen dhe si motët e saj. Pra, do të nevojitet pa tjetër përdorimi i cus këtu. Pra, është ekvivalente e asaj që ne në Shqip në fakt e bëjmë me pjesorën e foljes plus pjesën për të që vjen para saj. Kurse në gjermanisht, paskajorja do të vinë në dy forma, ose do të vinë paskajorja pa cu, në realisht ne do të apërkthejmë sërisht njërit, ose për raste të veçanta dhe folje të veçanta, jemi të detyruar të vendosim pjesën cu para paskajorës. Atëherë, si do të trajtëzohet kjo fjali me këtë fjali e përbërë në fakt, ja kryesore është kjo, cila do të plotësohet kuptimi i saj me këtë fjalinë në rëndicë qëllimore, si do të trajtësohet tani më nga e tillë, siç është në një fjali që do të përmbushet thjesht me para fjalën cu dhe me emërzimin e paskajorës. Shikojmë se si do të funksionojë. Realisht është më e komplikuar. Do të bëhet fjalia në këtë trajt. Dëgjojmë. Max und Tarek brauchen Zeit zum Ausbauen der Küche. Shikojmë pra çfarë ka ndodhur. Nuk do të mjaftohet me thjeshtë zum Ausbauen, sepse kemi realisht atëherë pa sjell një detaj që është di kyçe. Andaj këtu emërzimit paskajor do t'i bashkëngjitet në trajtën e gjinores, pra një përcaktori, edhe fjala kyçe. Që do të përkthejë në këtë rast, fjalë për fjalë, Maxi dhe Tariku, ka nevojë për kohë, ose atyre u nevojitet kohë, cum ausbauen, këtu ne do të përkthejmë në të çmontuarin e kuzhinës. U nevojitet kohë në të çmontuarin, ose në të çmontuarit, por këtu do të thënë mundet edhe ta lakojmë në të çmontuarin, apo në të çmontuarit e kuzhinës. Kjo është trajta e re që është ndërtuar dhe këtu ishte ndërlikimi, pra që do të vijë këtu edhe kundrinori.
dhe shikojmë sqarimin që vjen pikërisht në lidhje me këtë ndërlikim apo me këtë vështirësi. Është ky. Das Akkusativobjekt im Nebensatz, die Küche, wird als Genitiv der Küche mit dem neuen Nomen verbunden. Shikojmë pra çfarë thotë das Akkusativobjekt im Nebensatz, die Küche. Ja, ku është konkretisht bëhet fjalë për këtë këtu? Këtu është akuzativ objekt shkundrinor i drejt, pra i rastës kallëzore. Pra është emri mbi cilin bie veprimi um aus zu bauen, e qëllim për të çmontuar kë kuzhinë ose çfarë në fakt çfarë kë përdoret për persona, çfarë përdoret për sende, për të çmontuar çfarë ose cilën, për të çmontuar kuzhinën. Pra është një akuzativ objekt. Çfarë ndodh me të? Ky akuzativ objekt që gjendet im Nebensatz në fjalin në rëndice, kjo është fjalja në rëndice. Dhe është pikërisht ky, pra, di Küche, e ka sqaruar, di Küche, wird als Genitiv der Küche mit dem neuen Nomen verbunden. Thot, wird verbunden, çfarë do thot wird verbunden? Verbunden është këtu realisht, pra, pjesoria e vjet e foljes verbinden, pra, dhe vjet këtu do të shërbej për formën e pësorës, pra vjet verbunden lidhet, pra, në di kyshe në fjalin e re këtu lidhet me kë? Mi dem neuen Nomen verbunden, lidhet me emrin e ri, pra me emërzimin e paskajorës Ausbauen, në çfarë trajte? Als Genitiv, si një emër i gjinorës. Pra, pikërisht do të bëhet përcaktor dhe dhja këtu është në funksionin e lidhësës në fakt e njëjës i jetës të gjinorës dhe emri kyshe do të vi me njëjën e gjinorës dhja të trajtës shquar. Pra, ne e përkthyem, Maksi dhe Tariku ka nevoj për ko për të çmontuarit e kuzhinës. Dhe do t'jepet në përfundim edhe ky orientim, edhe gjojmë. Beide Sätze sind richtig und werden oft benutzt. Du kannst entscheiden, ob du lieber den Finalsatz oder zu und nomen benutzen möchtest. Ot të dy këto forma që i cekëm, ose formimi, ose përmbyllja e fjalis me fjalinë rëndicë qëllimore, ose me parafjalën cu, dhënores dhe me emërzimin paskajorës dhe kur është nevoja edhe me një përcaktor pas këtij emërzimi, që të dy këto thot beide Sätze, të dy fjalit sind richtig, janë të rregullta ose janë në rregull und werden oft benutzt, kurim të werden benutzt, përdoren dendur, pra oft, shpesh, dendur. Du kannst entscheiden, ti ai që në fund fundit do të vendosësh, ob du liebe, nëse ti më mirë den Finalsatz, pra fjalin në rëndicë qëllimore, o dhe zu plus nomen, apo fjalin tjetër me parafjalën zu, plus emërzimin e paskajorës, benutzen, në fakt, benutzen mështes, do përqeje të përdorësh. Dhe, kjo pra, pasina është treguar se është e njëta dhe varet nga ne se cilën do të përdorim, kë kemi më, le të themi, më përzemër, e jepet edhe kjo orientim, auch nach den Präpositionen bei und von steht manchmal ein nominalisierter Infinitiv. Ot realisht sot ne tham që standarde është që këtu emërzimi i paskajorës të qëndrojë pas parafjalës zu, por thot auch nach den Präpositionen, gjithashtu edhe pas lidh në fakt prepozicionin pas parafjalëve të tilla si bei dhe fon, janë dy parafjale edhe këto që i bëjnë emra që vinë pas tyre të rasës danore, shtet manchmal, jo gjithmonë, por disa herë, ajn nominalizjet të infinitiv, një emërzim i paskajorës. Dhe na endhën shembujt konkret, për shembull, thot, shembulli i parë, shkruaj dhe gjoj. Tarek hört beim Kochen Musik. Pra vjen herë folja, në fakt parafjala baj, me emërzimin e paskajorës, për shembull emërzimi i paskajorës këtu është kohën,
Pra, për të gatuar. Dhe emërzimi do të jetë të gatuarit. Të gatuarit. Tarik hört beim Kochen Musik. Dhe themi në Shqip. Do ta përkthenim, do të them me një përkthim standard. Tariku dëgjon gjatë të gatuarit muzik. Kështu do ta përkthenim në Shqip. Por në fakt fjala baj, teksa gatuan, mund përkthehet, pra me paskajonën përkthehet akoma më mirë, sa me emërzimin. Ama që ti qëndrojmë korrekt, mund të themi edhe me të gatuarit dëgjon muzik, ose gjatë të gatuarit dëgjon muzik. Dhe fjali e dytë, Max bekommt vom Yoga Rückenschmerzen. Maxi bekommt, të do thot, kamar, ose le të themi si efekt i kujt, si efekt vom Yoga prej të vrapuarit, prej të vrapuarit, këtu, Rückenschmerzen, kamar, ose prej të vrapuarit, i ka, le të themi, i ka ngjarë një dhimbje shpine, pra, ose ka marrë një dhimbje shpine, në Shqip ne do ta përshtasim më mirë akoma, është bërë me dhimbje shpine. Pra, kjo është një tjetër çështje, që ka të bëjë me këtë, le të themi, holësi, pra që herëherë, do të ndodhë që edhe parafjalë, si parafjalë e baj, pra me, gjatë, tek, ose fon, prej, me kuptimin prej në këtë rast, do të marë pasaj, se cilën nga këto parafjalë, ndo njëherë, do të marë një emërzim të paskajonës. Kemi mbritur kështu shikuesi ndërruar në fundin e kësaj trajtese, shpresojmë të ketë qenë e dobishme, dhe në fund do t'ju përshëndesim, ju takoshim herën tjetër, bisum nesër malë.